Miq, selam aleikum, mirë se shihemi sërish në agjërimin na edukon. Do të jemi dhe sot në këtë takim të radhës me një prej edukimeve të Ramazanit në mënyrë të veçantë, por se një prej parimeve kuranore dhe profetike. Do të flasim për përgojimin dhe shpifjen si një prej gjunaheve që është cilësuar të neveritshme, por se shumë pak për nesh i shpëton përgojimit si një gjuna që nuk e duham po themi të jetë drejt nesh, por se siç thash, shumë pak për nesh janë ata cilët i shpëtojnë këtë gjunao. Për të folur mbi përgojimin dhe shpifjen, sa e rëndë është, sa e dëmshme është, çfarë pasojash ka në jetën tonë, në besimin tonë, në duat dhe në lutjet tona, për gjitha këto ne do të na flas hoxha i nderuar Muhamet Broja. Hoxh, mirë se vini. Mirë se jemi, faleminderit për ftesën. Hoxh, si ndikon përgojimi në marrëdhëniet mes njëri tjetrit dhe çfarë pasojash ka në jetën e përditshme, pavarësisht se kuptohet që është e neveritshme, është gjuna, është ndaluar. Po çfarë ndikimi ka në ato marrëdhënie që kemi mes njëri tjetrit? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Padyshim se muji Ramazanit i ka disa specifika që nuk i ka ndonjë muj tjetër. Dhe për këtë arsye Allah Azza wa Jall, i cili e ka obliguar njeriu që të agjëroj Ramazanin, qëllimi me këtë obligueshmëri është që njeriu të bëhet më i devotshëm, më fisnik, domethënë të ketë ta fesërkroj shpirtin e tij. Dhe në mesin e këtyre gjërave që Allah Azza wa Jall ka obliguar njeriu, por edhe e ka ndaluar nga disa vese të këqija, të cilat edhe jashtë Ramazanit janë të ndaluara, mirë po ato ndalohen edhe më rreptësisht në gjatë Ramazanit. Fjala pra është për gibetin, për përgojimin, dhe gibeti është një prej gjunahet mëdha, ka konsenzus të dietarëve që është një prej gjunaheve, bile shumica dietarëve kanë konsideruar për gjunaheve të mëdha. Ky gjunah, sidomos sa i përket agjërimit, është ai i cili e ul dhe zbej fetarinë e njeriu, pa dhe zbej agjërimin, saqë disa prej dietarëve të mëhershëm kanë konsideruar se e prish në realitet agjërimin, për arsye se, më thonë, ata kanë konsideruar se disa prej gjunaheve janë që e prishin agjërimin. Edhe pse shumica dërmuese dietarëve janë ata të cilët thonë se agjërimi nuk prishet, domethënë nuk ka nevojë njeriu me kompenzu ndonjë ditë tjetër për shkak të bërjes së gibetit, të përgojimit, marrjes për goje të tjerëve. Mirë po, kjo përmenda këtë për me tregu se sa i madh është ky gjuna. Pra prishin objektivat e agjërimit, edhe nëse ruhet forma e saj, pra që nuk ham dhe nuk pim, por se dëmtohen ato që janë synimet mëdhore të tij. Po, kjo është domethënë për qëllim, për me tregu se sa i rënd, dhe njeriu ndoshta mundet me agjëru, mirë po i zbehet ai sevapi, domethënë shpërblimi, bile ndoshta mundet me ardhë në si gjendje që me kry ata vetëm natën formale, mirë po mos me pas asnjë prej sevapëve. Ndërsa ajo që e përmende më herët, domethënë se si ndikon përgojimi, do ta përmendë ajetin kuranor për arsye se janë përmendur në ajet kuranor 3 etapa se si shkon, domethënë njeriu si prish raportet me të tjerët. Domethënë ajeti kuranor në të cilin është ndaluar në të, domethënë që ta përgojojmë njëri tjetrin, fillon me fjalën Allahut Azza wa Jall, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Allah Azza wa Jall thot i drejtohet besimtarëve. Për arsye se besimtarët janë ata të cilët i pranojnë urdhat e Allahut Azza wa Jall, janë ata të cilët i nënshtrohen urdhave të Allahut Azza wa Jall, janë ata të cilët çdo gjë që ka thot Allahu Azza wa Jall janë në gjendje me e marrë dhe me e praktiku në jetën e tyre të përditshme. Dhe Allah Azza wa Jall fillon këtu me fjalët e tij që largohuni nga shumë prej mendimeve, ose me përkthy, ndoshta mund me përkthy pak më mirë, me thonë nga paragjykimet. Largohuni nga mendimet e këqija dhe paragjykimet, dhe pastaj thot wala tajassasu, që mos e spionioni njëri tjetrin. Pse kjo? Për arsye se njeriu i cili ka ndonjë mendim të keq për tjetrin, fillimisht kështu fillon, domethënë nuk mendon mirë për të, pastaj kur nuk mendon mirë për të, ose mendon se ai tjetri për shembull është duke folur për të, se e ka ai tjetri
është i cili po flet, po shpif për ta ose të ngjashme, Të vetëm para gjykime tash, po dhe mendimi. Atëherë vjen etapa tjetër që mundohet me konfirmu. A është kjo sakt apo nuk është kjo sakt që domethënë aja paragjykimi i mëhershëm i tij. Dhe ai pastaj mundohet me spinu, me shikua a është e vërtetë ajo. Pastaj vjen etapa e tretë kur të vërteton se është e saktë, atëherë pastaj fillon edhe etapa e tretë e cila është, domethënë fillon me përgoju tjetrin, fillon me fol për tjetrin, fillon me përmend të metet e tij në publik para njerëzve, këto janë ato etapat. Pra njeriu kështu fillon dhe padyshim se gibeti, përgojimi është një prej gjërave të mëdha e cila e cënon vllazërinë islame, i prish raportet ndërmjet njerëzve dhe pastaj edhe ajo çka Allah Azza wa Jall e ka marrë si shembull është një gjë e cila me të vërtetë është e nevoshme, domethënë ajeti kuranor vazhdon, mirë po ndoshta në mes të ligjëratës do kemi kohë që ta përmendim. Cila është këshilla juaj Hoxh për ta mbajtur gjuhën, se duket shpesh sikur nefsi e do të përgojuarit, duket sikur krijon një lloj superioriteti ndaj atij që përgojojmë, apo edhe nëse kjo pastaj kalon në shpifje. Cila është këshilla juaj për ta mbajtur gojen nga përgojimi dhe nga shpifja? Në radhën e parë, njeriu duhet ta kultivon ose ta ushqen ose domethënë edhe shpesh herë ta kultivon frikën ndaj Allahut Azza wa Jall. Ai i cili ka frikë të madhe ndaj Allahut Azza wa Jall dhe e di sigurt se ajo që ka është duke bërë, kjo gjuna i madh, ja han veprat e tij. Në të vërtetë është sigur se një njeri i cili punon. Na për shembull në jetën e përditshme, në qoftë se krahasojmë me ato gjeneratët e mëhershme, shumë pakës veprojmë vepra të mira, por edhe këto vepra të mira të cilat i veprojmë për shkak të dinamikës së jetës ose për shkak të gjërave të ndryshme, shpesh herë për shembull gjejmë se dikush prej neve, ndoshta edhe në namaz, domethënë koncentrimi i tij për ulja e tij ndaj Allahut Azza wa Jall nuk është edhe aq e madhe. Pastaj dhikri dhe veprat e tjera. Por mendoj për shembull të gjitha këto, nëse mbledh njeriu gjatë për shembull ta marrë një periudhë prej një jave. Edhe llogarit vetveten e tij se sa ka bë për vepra të mira. Në anën tjetër, sa është duke bërë gibet, për shembull tash jemi duke fol për gibetin, për përgojimin ose duke shpif për tjetrin, ose edhe gjërat e tjera të gjuhës, domethënë do të vërejnë se është disproporcion, domethënë veprat pakta, edhe pse dikujt mund më duk se ka bërë vepra të shumta, mirë në anën tjetër ato gjunahet që e bën me gjuhë, e të cilat nuk kanë vënë veshin, janë shumë të mëdha, është sikur se dikush në biznes, domethënë merr në biznes është sikur se ai i cili punon për ka një kompani të madhe, punon mirë, po në anën tjetër, domethënë parat i shkojnë ose duke ja për hedhje ose tjerë t'ja vjedhin ose nuk e din nga i shkojnë ato dhe pastaj në fund bankroton, falimenton. Dhe domethënë ky njeri i cili nuk i ka paramendu këto, domethënë ndoshta shpesh herë mundet që me vazhdu në bërën gibet. Mirë po, ai i cili e ka frikë Allahun Azza wa Jall, ai i cili e njeh madhërinë Allahun Azza wa Jall, dhe pastaj e njeh ato të metat e tij, është ai i cili kjo ndikon me u ndalu prej gibetit. Domethënë frika ndaj Allahut Azza wa Jall. Frika është njëra prej gjërave që ndikojnë në largimin nga gibeti. Pastaj edhe ato meditimin e hadithe, në ajete kuranore ku Allah Azza wa Jall e ka përmend, domethënë shëmtinë e gibetit, pastaj largimi prej atyne mezhliseve ose kovendeve në cilat njerëzit përmenden e bëjnë gibet, edhe gjërat e tjera, domethënë janë prej formave që qysh mundet njeriu me u largu prej gibetit. Ndërkohë shpesh na ndodh që përfshihemi me njerëz pa nevojë, dëgjojmë biseda pa nevojë, përfshihemi në situata të padobishme, të cilat shpesh na çojnë edhe në përgojime apo në shpifje, edhe nëse nuk i themi vetë, së paku i miratojmë apo i dëgjojmë. Si mund të ruhet agjërimi dhe veprimet që dëmtojnë si përgojimi dhe shpifja? Pra si të kujdesemi së paku në këto kohë që mos përzihemi kudo dhe mos dëgjojmë gjithçka? Prej praktikës së gjeneratave të mëhershme ka qenë që kur kanë qenë agjërueshëm gjatë muajit Ramazanit e kanë pasë zakon me ndajt më shumë nëpër xhamia.
në mënyrë që mos më përzihet dhe aq shumë njerëz dhe në mënyrë që ta ruajnë agjërimin e tyre. Dhe kështu pra e kanë ruajtur ata agjërimin e tyre. Ndoshta njeriu në jetën e tij të përditshme ndoshta nuk mundet kësaj me u izolu ose mirë po mundet që me u izolu spaku në aspektin fizik, trupor, dhe me thonë, ose shpirtëror, me thonë ata në aspektin shpirtëror, është aty, po s'është aty. Dhe me thonë, është me njerëz, ndoshta është pak më larg, mirë po është duke marrë me diçka tjetër. Nuk përfshihet në ato biseda, nuk përfshihet në ato komunikimet pa nevojshme. Po, dhe me thonë nuk përfshihet në ato, për arsye se din se, dhe me thonë, kjo koha e agjerimit, ose koha Ramazanit, është koha shumë e vlefshme dhe që duhet me rujt, dhe me thonë, agjerimin e tij dhe në një moment caktuar ndoshta e mashtron shejtani, mirë po i rikthehet vetvetes së tij dhe e korrigjon vetveten e tij dhe mundohet më largu prej gibetit ose prej gjërave, sidomos aty në gjunaheve të gjuhës. Ndodh shpesh që midis përgojimit dhe ndoshta atij shqetësimit të sinqert ose këshillit të sinqert është një vije holl, pra shpesh ndoshta dikush përgojon me shqetësimin se po përmend një të keqe në qëllimi që ajo të mos ndodh, po fatikisht po nënçmohet dikush për përgojohet dikush. Sa e rëndësishme është që nëse kemi një shqetësim, nëse na vëm diçka, të japim një këshill të sinqert dhe të mos përgojojmë. Kjo varet për njeriu, se varet edhe kthehet edhe tek gjendja e tij ose tek zemra e tij. Dietarët kur kanë folur për ato raste dhe gjendjet në të cilat lejohet përgojimi, një prej tyre kanë përmendur se nëse dikujt i ka arritur për dikë diçka, se është duke bërë ndonjë vepër të ndaluar. Dhe pastaj dëshiron me largua tjetrin nga ajo vepër e ndaluar, ato hapat që do të më ndërmarrë është nëse ka mundësi me shku te ai personi dhe me këshillu në formë më të mirë, në formë më të butë, me fjalë të mira, atëherë kjo është e kërkuar. Nëse ja, atëherë është ajo tjetra e kërkuar, e cila është që, domethënë, me shku te tjetri i cili ndoshta ka një farë lloj, me thonë, kontrolli, pushteti, ose i shkon fjalat e ai tjetri. Pra të gjejë një ndërmjetës i cili mund të ndikojë tek personi. Dhe pastaj atij ja përmend, po qëllimi i tij të jetë i mirë, sepse nëse flet para të tjerëve, mirë po qëllimi i tij që ndoshta më herët për shembull ka ndodhur që ai tjetri ka folur për të, aty ky si në shenjë hakmarrje t'ia kthej atij, edhe pse në aspektin e jashtëm duket si këshill, kjo është ajo që prapse kthehet tek zemra. Mirë po qëllimi është, domethënë prej aty në gjërave ose gjendjeve kur dietarët kanë lejuar biretin, domethënë të jetë qëllimi i përmirësimi i tjetrit, dhënia këshillës, nëse ka mundësi vetë mia dhon, mirë po kjo është e kërkuar, nëse ja atëre me gjetë ndonjë njeri i cili i shkon fjalët ai tjetri dhe jo që me nshmu tjetrin, mirë po qëllimi me qenë pra përmirësimi. Ndërkohë, përse është e rëndësishme që të flasim vetëm mirë për të tjerat, ose më saktë të flasim vetëm për ato cilësi të cilat tjetri i ka pozitive dhe i do? Kjo është e rëndësishme dhe secili njeri varet se çka ka në zemrën e tij. Nëse ai është për atyre të cilët jo don të mirën të tjerëve, jo don, domethënë, është edukuar nga në bazë të nësaj, domethënë nga hadithet, ajetet kuranore, ose domethënë i ka parasysh shumë gjëra që zemra e njeriu do të më qenë e pastër para të tjetrit dhe mos me pas mendime të këqija, duke përmendur edhe atë pjesën e parë të ajetit kuranor ku Allah Azza wa Jall ndalon nga parajgjykimet, mos me pas mendime të këqija për tjetrin, atëherë ky njeri vetvëtiu, domethënë ka më qenë që ka më pas zemrën e bardhët, se zemrën e pastër për të tjerë dhe ka më mundu që gjithsesi me fol të mira për të tjerë. Mirë po nëse domethënë nuk është i edukuar mirë ose domethënë ka në zemrën e tij ndonjë zili ose diçka tjetër e cila e nxit, atëherë kjo ndikon që ai pastaj të tjerët mi trajtu ose me fol keq për ta, si domethënë çështje që buron nga ai mbas të nësojt ose mendjemasisë ose zilisë ose diçka tjetër. Pra njeriu qysh në ka urdhëruar Allahu Azza wa Jall në Kur'an wa qulu lin-nasi husna, dhe thuani ju njerëzve fjalë të mira, atëherë duhet njerëzit të trajtojnë me fjalë të mira, me të thonë fjalë të mira, të kemi zemrën e bardhë për ta, domethënë zemrën e pastër, mos mendojmë fillimisht për tjetrin diçka,
Mirë po të mendojmë vetëm gjëra të mira, që ka larë dhe pe dikujt prej aty në gjenatat më hershme, ka thonë iltemis li akhike sab'ina udhran, dhe më thonë kërka nga për vllaun tënd nëse të ka rrit diçka, kërkoja ndonjë arsye, 70 arsye, pastaj thuj për ata se e ka ato ose e ka ata. Do të thonë fillimisht njeriu kërkohet nga ai që të gjejë ndonjë arsye, qoftë edhe arsye të dobët për vllaun e vet. Kjo është e lehtë në thonë në aspektin teorik. Mirë po është shumë e vështirë me u praktiku. Është një, po du me përmend një rast të Sheikh Ibn Bazit rahimahullah. Sheikh Ibn Bazi thot një prej hoxhallarëve të Arabisë Saudite, thot këtë ka përmend Sheikh Ibn Bazi në një prej aty në mezhliseve, kuvendeve, do të thonë jo në publik, por do të thonë me njerëz të caktuar. Dhe thot dikush, cila është ajo fshehësia që Allahu Azza wa Jall të ka dhënë këtë pranim tek njerëzit. Fjala yte është ajo e cila dëgjohet tek të tjerët. Sheikh Ibn Bazi thot wallahu alam, ma merr mendja se kjo sebebi, shkaku është për arsye se unë çdo herë kur zgjohem nuk kam ndonjë, do të thonë, urrëtie për njerëzit. Gjithmonë mendoj mirë për të tjerët. Nëse më arrin diçka nga tjetri, mundohem ta këshilloj. Pra, ajo zemra e tij ka qenë e pastër për muslimanët dhe kjo pastaj ka reflektuar edhe në pranimin e tij që ka vendosur Allah Azza wa Jall te njerëzit. Pra, është një porosi kuranore për folni njerëzve fjalë të mira, pa duket sikur është një urdhër ku na fton që të flasim kryesisht jemi optimistë, të flasim fjalë të mira, pra të shohim anët pozitive, sepse çdo kush pavarësisht sa mangësi ka, patjetër që ka edhe shumë cilësi të mira. Pra kjo varet shpesh nga këndvështrimi që ne kemi për tjetrin, për veten, për po themi rrethanat ku jemi. Po secili njeriu ka këto, domethënë ka anët pozitive, ka anët negative. Nëse njeriu i shikon vetëm anët negative, atëherë edhe në vetveten e tij duhet të kthehet për arsye se njeriu është pasqyrë muslimane, pasqyrë muslimanët, edhe domethënë njeriu duhet të trajtohet domethënë me dashur për tjetrin ata që ka dhënë për veten, po nëse të tjerë i trajton ashtu, atëherë i bie që edhe ky duhet ta trajton vetveten e tij me diçka të tillë, domethënë do të më shikuar shpesh herë ato tëmetat e tij. Edhe nëse njeriu kthehet në tëmetat e tij, gjen shumë prej tëmetave. Ka për njerëzve, ndoshta në aspektin e jashtëm thonë, ne nuk kemi tëmeta, ne jemi ata të cilët kemi zemrën e pastër e kështu me radhë, kemi tëmeta, vetëm të tjerët kanë tëmeta. Këta realisht nuk e kanë meditu vetveten e vet, nuk e kanë kuptuar vetveten e vet, se nëse kthehet njeriu në vetveten e vet, atëherë i gjen shumë tëmeta që ndoshta nuk ka vakt, nuk ka kohë më marrë me të tjerët. Për këtë arsye, jo thon Rabiu bin Khuthejmit rahimahullah, një prej aty në dietarëve, thot as po flet për njerëzit, po thotë unë ato tëmetat e mia nuk po kam vakt edhe po duhet më shikuar tëmetat e mia dhe pastaj më dal tek të tjerët. Do thonë kështu kur është njeriu, atëherë gjithmonë ka më mundu që me fol për të tjerët mirë dhe mi trajtu me, domethënë me gjykim të mirë, jo me paragjykime. Ka mëkate hoxh që nuk mjafton vetëm pendimi tek Zoti, por se duhet kthyer dhe haku tek atij që është hyrnak, pra haka tek i Zoti, nëse kemi dëmtuar apo nëse kemi marrë diçka pa të drejtë. A hyn përgojimi dhe shpifja tek kjo kategori që duhet t'i kërkojmë ndjes edhe personin që kemi dëmtuar? Gjunahet janë dy lloje, janë gjunahet të cilat janë në raport me Allahun Azza wa Jall, dhe gjunahe në raport me njerëzit. Gjunahet të cilat janë në raport me Allahun Azza wa Jall, ato janë që njeriu do të më pendu mes tij dhe mes Allahut Azza wa Jall, dhe do të më plotësoj ato kushtet e pendimit, më thonë më largu prej gjunahet, pastaj me ndje keqardhje dhe me pas vendosmëri që mos më kthy në atë gjunah të mëhershëm. Mirë po, sa i përket gjërave raportet me njerëzit e tjerë, dhe më thonë që njerëzit e tjerë kanë të drejtat e tyne dhe ky ka cënuar ato të drejta, qoftë materiale ose qoftë edhe që kanë të bëjnë me nderin, këtë rast përgojime ose shpifje, dhe më thonë kanë të bëjnë me nderin e njeriu, atëherë shtohet edhe kushti tjetër që dhe më thonë njeriu duhet me kërku, që shtojnë të na halalak, dhe më thonë me kërku që ai tjetër t'ja fal, ose dhe më thonë t'ja fal atë, dhe më thonë t'a liran nga aja llogaria që
ky e ka bërë, domethënë edhe ka hinë në gjuna për shkak të sajna. Dhe këtu dietar pastaj përmendin dy çështje, thonë nganjëherë kjo me shku te tjetri, edhe me ja kërku hallallahun, mundet në disa raste me shkaktu edhe armësi edhe më të madhe. Për arsye se nganjëherë njeriu të tillë, ky i cili shkon tek ai ndoshta nuk e ka ndi atë shpifja ose atë përgojim që ka bërë. Dhe kur të ndi, ndoshta nefsi, ndoshta vetvetja e tij, egoja e tij nuk e përballon, ndoshta është për aty në njerëzve që ma shumë dikuat thot pas ke fol për mua se pas na ditë për këtë çështje dhe armiqësohet edhe më shumë. Për këtë arsye disa prej dietarëve thonë kështu, thonë se nëse e din sigurt se i ka arrit përgojimi ose shpifja, atëherë duhet shkoj dhe të kërkoj halallak për ti. Mirë, po nëse e din që nuk i ka arrit, atëherë më mirë në këtë rast, ndoshta është që ky person ta përmend me të mira në ato mezhlise, në ato kuvende ku pra të kompensojë atë pjesën kur ka ulur, tashmë duhet përpiqet që ta ngrejë, për themi, dinjitetin e tij, moralin e tij. Dhe domethënë të bëj dua për të, edhe të kërkoj nga Allah Azza wa Jall edhe që Allah Azza wa Jall t'ia fal, sepse është rreziku që domethënë të armiqësohen raportet edhe më shumë. Ndërkohë, si thash edhe më herët, shpesh nefsi ashtu siç ka uri dhe etje për ushqimin dhe pijen, shpesh duke u mësuar me këto cilësi të ulta ka dhe uri edhe për të përgojuar tjerë si për t'i dhënë vetes një lloj statusi superior. Në momentin që e ndjejmë se nefsi po na fton në një përgojim, në një gjuna, çfarë do të veprojmë në ato momente? Në ato momente njeriu është nevojshme që, domethënë, nëse ka ndonjë shok ose ka ndonjë dashamir i cili e kujton në ato momente, domethënë, shëmtinë e këtij gjinohet, me u shoqëru me ato, s'po ku me u shoqëru me ato shok. Nëse nuk i kujtohet, për shembull, përmendëm edhe më herët, domethënë njeriu vazhdimisht është mirë që ajetet edhe hadithet të cilat, domethënë, tregojnë për ato gjinohet, të ketë parasysh. Nëse nganjëherë nuk i ka parasysh edhe, domethënë, nuk i ka aty për aty nuk i kujtohen, atëherë, domethënë, mas një kohë që e ka ndinë që ka bëhat gjëna, të ndi keqardhën e tij në vetveten e tij, se rreziku kanjëherë është kur njerëzit bëjnë gibet, kur e përgojojnë tjetrin dhe domethënë nuk e ndinë si diçka që ka bëu diçka të madhe. Është bërë normalitet. Është bërë normalitet. Ose kur ti thu dikujt për shembull, ti filan për shembull mos bëj gibet, po thotë unë ja them edhe ndërsy këta. Domethënë ndërsy ja them këtë çështje. Ajo nuk e shfaqson njeriu që si për ta konzëruar që nuk po e përgojoj. Po, nuk po është diçka që e kam thënë më herët, po. Ose ai ndoshta e përdor këto në vetveten e tij, po nuk ka guzim ja thonë në arsye. Sidomos nëse ai mund me kon për shembull shefi i kompanisë ose dikush tjetër. Sepse nganjëherë këto, domethënë përgojimet ose kanjëherë mund të më ndodh nga njerëz të cilët për shembull dëshirojnë më afro te shefi ose te menaxheri për të arritur ndonjë pozitë ose te drejtori dhe i përgojnë ata punëtorë të tjerë. Kjo është një prej atyre shkaqeve të cilat nxisin për shembull në gibet, dëshiron diçka nga dynjaja, me u rrit paga ose diçka e ngjashme. Dhe ky pastaj hyn në këtë përgojim. Ndoshta thotë unë ja them në sy, mirë po në anën tjetër nuk e ka guximin me ja thonë atij na drejtori, se ndoshta ai tjetri ndoshta e përjashton pi punës. Po gjithsesi edhe nëse ja thot në sy kjo nuk do të thotë se është nuk e shfaqson në rregull, nuk e shfaqson. Nuk e shfaqson. Por si duhet sillemi në situatat kur dëgjojmë dikë i cili po përgojon dhe ne jemi prezent në atë mezhlis? Në këtë rast njeriu varet prej gjendjes së tij. Në këtë rast duhet që, domethënë, të flet mirë ose të refuzon atë përgojim që tjetri është duke bërë për tjetrin, duke thënë atij nëse nuk është ashtu, ose duke sqaruar atij se kjo është përgojim, nuk lejohet në gjë të tillë. Mirë, po njerëzit ndoshta nuk janë gjendje mi pranu ato këshilla. Atëherë në këtë rast, nëse ka mundësi me u largu prej vendit, atëherë kjo është e kërkuar. Mirë, po në raste caktuar, raste, ku është domosdoshme me ndajt aty, atëherë duhet që tjetë me trup, mirë po jo me mendje. Domethënë me marrë ose me dhikër ose me diçka tjetër ose
tash njerëzit edhe merren edhe me shfletimin e diçkait në internet, për të treguar se nuk është aty dhe nuk është ai i cili e dëshiron këtë gjunah dhe nuk dëshiron me marr këtë gjunah duke e miratuar një gjë të tillë, por nuk ka mundësi ndoshta mu largu prej atij vendi. Ndërkohë, muaji i Ramazanit është muaji i duave. Besimtarët anë kënd botës mundohen që t'i shfrytëzojnë këto ditë, këto minuta, këto momente për të lutur sa më tepër, pasi duaja është më e pranuar se kur. A është përgojimi dhe shpifja një pengesë për pranimin e duave tona? Padyshim se gjunahet në përgjithësi mund me qenë pengesë të pranimit të duave. Do thonë gjunahet si gjunahe. E sidomos në qoftë se kanë të bëjnë edhe me anën materiale, do të thonë mirë po në përgjithësi dietarët kanë përmendur se gjunahet e mëdha janë pengesa të pranimit të duave. Ka njeriu çuditet për me vetveten e tij, pa bëj dua Allahun azza wa jall, pa lutë Allahun azza wa jall, mirë po nuk po më pranohet ajo dua. Duhet të kthehet vetvetja e tij, me shiku jo vetëm në atë aspektin çka në hadith pejgamberit alayhis salam, wa mat'amuhu haram wal malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram, do të thonë haja, pija, edhe veshja dhe çka ka ai është haram. Kjo është një nga prej atyne, do të thonë sebepeve, shkaqeve të mospranimit të duas. Mirë po shkak edhe mospranimit të duas është bërja e gjunahut të mëdha. Këtë rast gebeti. Unë të falenderoj shumë për këto këshilla, për këto orientime kuranore dhe profetike, për të qëndruar sa më lart rreth këtij gjunahu që është i neveritshëm, por se shumë pak për nesh i shpëtojmë atij. Zoti shpëleft. Faleminderit, Allah shpëleft. Normalisht këtu e mbyllim me takim të sotëm, folëm për përgojimin, për shpifjen si një cilësi dhe po themi një gjuna i cili na rrezikon agjërimin ton. Ndoshta ruajmë formën e tij duke u distancuar nga ushqimi dhe pija, por se nëse nuk distancohemi nga përgojimi dhe nga shpifja, kemi dëmtuar objektivat madhore që ka agjërimi. Unë falenderoj për këto minuta që qëndruat me ne, do të jemi sërish nesër me një tjetër të ftuar, me një tjetër temë. Kalofshi sa mirë.